Numri i familjeve të pastreja në Lezhë ka ardhur në rritje. Sipas të dhënave zyrtare, gjatë 4 viteve të fundit kanë paraqitur kërkesë për strehim social rreth 400 persona. Kjo problematik ka nxitur bashkinë të hartojë një plan vendor strehimi për një periudhë 5 vjeçare, i cili u miratuan nga Këshilli Bashkiak. Kryetari i bashkisë Perin Dreu tha se të gjitha familjeve të pastreja përfshir edhe ata të prekur nga tërmeti i vitit 2019, banesat e të cilve nuk janë ndërtuar ende, ju paguhet bonusi i qeras. Energjike, të cilën fal bashkia apo paguim bonusin që ras për të gjitha familjet. Pa pranë, paguim lek. Dhe kemi mirë të këtu shiu. Pra nuk e kemi donacione në grupë madhe, por ne paguim lek ka kasa pagusi që ata që në kërë njështë marit në balesa me qera. Ka këmë në dërqë, të thamë, apër në qeveri, për këtë problem, të cilin ne po ushtërëm të rështi gjithë të tipë të orë për të asio. Se zidhet për tërë mujë e se, për 6 muaj kjo mund t'jetë fantazi dhe tu, apo s'kem fantazi e me orarë, shumë me orë pune, se nuk jam nuk është stilin tip që të kanë me orë pune, se s'esh kanal me ka orë pune. Ka një problem një ndërshë në gjithë Shqipërinë, ne jemi më e vogla qështje në gjithë Shqipërinë. Qëdhimi këti plani është adresimi problematikave me emergjente të strehimit të komunitetit në nevoj, duke u mbështetur në bunimet financiare të bashkisë dhe qeverisë qendrore, me qëdhim që të gjendet sa më shpejt zgjidhje për këto familje.